Morën vesh që nesër do vim Fadroma, do fillojmë punë. Filloi protesta, po shikonim në për video gjithandej që shtyeshin dhe realisht vante vendi. Thot burri, ai ikemi them burrin edhe thot do marrë të çunën, u tha. Atje do shkoj me çunën te toka çunën. Janë të patësim, të quajnë ty dhe gjithë banorët e rjollit falsifikatorë. Me kë i falsifikoi letrat? Ne aty në fshat, të gjithë bashk me lopët, me dhitë dhe me ndele që keni falsifikuar letrat. Të gjithë bashkë. Të gjithë bashkë. Dhe keni rënë në qaf oligarkut Edi Ramës. Kam unë një mesazh për kryeministin tani. Mesazhi është ky. Por si nuk të vjen tur? Luciana ka ardhur nga Vareze, ka lënë punët e veta sepse po i vidhnin pronën e vet, bashkë me fëmijën. Po lufton, shiko. Po lufton kundër teje, kundër oligarkëve, kundër policisë, kundër policisë private. Po si të vjen turp që i thuaj që Luciana është mashtruese dhe ka falsifikuar letrat? Ku i falsifikoi letrat Luciana? Në Vareze i falsifikoi? Me kë i falsifikoi Luciana dokumentat? Me drejtorin e hipotekës që kishe vendosur ti? Apo me oligarkun me cilin ti ndan tenderat dhe i jep leje ndërtimi në tokën e Lucianës? Po si të vjen turp një që i thua që nga Luciana ajo që ka falsifikuar letrat dhe jo oligarku yt bashkë me ish drejtori i hipotekës? Është të vëzhduar në kokë.